Të gjithë qytetarët që po paguanin kreditet e tyre të papaguara pranë Mikrokredit Albania dhe Final, këste do të vazhdojnë të paguajnë pranë bankave, atje ku i kanë tërhequr fillimisht. Kjo është zgjidhja që po diskuton aktualisht Banka e Shqipërisë pas heqjes së licencës së dy shoqërive të Mikrokredis, pasi akuzohet se në bashkëpunim me përmbarues gjyqësor kanë zhvatur mijëra qytetarë përmes skemave të rifinancimit me kushte të këqija të kredive të vjetra, apo përmes shantazhimit të tyre duke i bllokuar pronat e luajtshme apo të paluajtshme. Sipas informacioneve nga Banka e Shqipërisë, janë afro 3500 kontrata kredish që janë blerë të gjitha si hua të këqija pranë sektorit bankar nga MCA dhe Final, të cilat janë rikthyer në status performues pasi qytetarët po i shlyejnë ato. Aktualisht Banka e Shqipërisë ka marrë në administrim të gjitha dosjet e kredive të klientëve që kishin dy shoqëritë dhe pasi ti verifikoi se në cilat banka janë tërhequr ato, do të nisë diskutimet me bankat e nivelit të dytë për t'u rikthyer përsëri klientët që i kishin shitur si kredimarrës me probleme pranë MCA-s e Finalit. Po sipas informacioneve, të gjitha kontratat e kredive që po paguhen do të verifikohen si nga Banka e Shqipërisë, ashtu edhe nga banka tregtare, për të parë nëse ka devijime apo abuzime në to, në interesa, kamat vonesa apo penalitete. Ndërkohë pranë zyrave të këtyre dy shoqërive janë vendosur punonjësit e Bankës së Shqipërisë, të cilët do të presin qytetarët dhe do të regjistrojnë çdo ankesë apo kërkesë që ata kanë mbi detyrimet e tyre. Skema e mashtrimit të qytetarëve nga subjektet financiare MCA e Final po konsiderohet e njëjtë si në rastin e firmave piramidale. Dy kompanitë kishin në total 32542 klientë, nga të cilët 90% janë në sekuestro preventive.